Hetimi përfshirjen e metaleve nga kombinati mekanik në Berat ka përfshirë edhe ish-ministrin e brëndshëm Bledi Çuçi. Mësohet se prokuroria i qytetit të një mbi një dritareve ka kërkuar dëshminë e tij si person në dieni në dosjen ku është emri i Erion Zyluftarit. Çështja në fjalë ka nisur në vitin 2022 me akuzën e shpërdorimit të detyrës pas kallëzimit për shitjen e tungjit me një vlerë më të ulët se tregu. Veprimi besohet të jetë kryer në vitin 2020, kur Zyluftari ishte drejtori i kombinatit, ndërsa në hetim janë edhe punonjës të tjerë. Sa i përket emrit të Çuçit, sot kryetari i grupit parlamentar, mësohet se emri i tij ka dalë në disa biseda të Zyluftarit, i cili në atë kohë ka qenë edhe drejtues i lartë i Partisë Socialiste në Poliçan, ndërsa Çuçi drejtues politik në Qark. Deklarimet në prokurori, zyrtari i lartë socialist pritet të japë më 15 korrik në orën 12. Çështja ka të bëjë për shitjen e mbi 50 ton metale në kombinatin mekanik të Poliçanit, ku është shkaktuar një dëm i konsiderueshëm, thon burime nga organi akuzës. Ndërkohë, janë bërë edhe audite rreth dëmit ekonomik, për të cilat është vënë në dieni edhe Ministria e Mbrojtjes. Vetëm një muaj më parë parlamenti miratoi një ligj të veçantë për të shlyer pagat e padhëna të punonjësve aty, faturë që mund të ishte paguar në fakt nga vetëm shitja e tungjit. Megjithatë, vetëm pas marrjes së dëshmive, prokuroria e Beratit do të vendosë nëse dosja do t'i kalojë prokurorisë së posaçme apo do të vijohet të hetohet prej tyre.